mbrëma të nderuar teleshikues, sonte kemi si zakonisht që këto muaj e kemi ndryshuar pak formatin e emisionit ton dhe pasere kemi dhe nga një panel edhe bised, se kështu kuptojmë dhe çfarë ndodh në aktualitet gjithmonë. Kemi ftuar dy personalitetet të artit dhe të kulturës që janë zoti Petri Tymeri, mirëmbrëma, që është botues dhe kryetari i shoqatës së botuesve, dhe zotin Klement Zoraqi, piktor, kurator, njeri i arteve pamore prej gjithë jetës së tij. Faleminderit që erdhët. Mirëmbrëma dhe ju zoti Klement. Dhe shkak është bërë sot një projekt i rëndësishëm që Shtëpia Botuese Dituria ka udhëhequr në një projekt europian në kuadrin e projekteve të Europës krijuese, që quhet Lexuesit e së ardhmes dhe ka pasur të bëjë me fëmijët që janë të vërtet lexuesit e së ardhmes. Dhe zoti Petrit, ju mund na shpjegoni pak më mirë se ku konsiston ky projekt? Faleminderit së pari që zgjodhët të temë për të. Ne tashmë jemi në ditë e fundit, po mbyllim të projekt 21 mujor, që bën pjesë e shtatë në Creative Europe, Lexuesit e së ardhmes. Ky është një projekt që ne zhvilluam bashkë me dy partnerët huaj, nga Maqedonia dhe nga Italia. Pra ishte Shtëpia Botuese Dituria, Agjencia Kulturore Archipelago në Napoli, dhe Shtëpia Botuese Tabernakul, pastaj pjesë e dytë projektit të dhënësua me Shtëpinë Botuese Arbëria Design në Tetov. Si duket nga titulli i projektit, Lexuesit e së ardhmes, kjo në radhë pari kushtohet lexuesit të vogël edhe të rinj njëkohësisht. Pra janë ngëdalësi që njihet me këtë terminologji. Si të rrisim dëshirën për lexim, si të forcojmë lexuesit që janë dhe si të krijojmë lexuesit e rinj. Domethënë kjo është pak a shumë e thënë me dy fjalë tema e këtij projekti, dhe për të arritur te kjo janë bërë me dhjetra aktivitete në radhë parë të fushës librore, por njëkohësisht edhe të gjithë elementeve që përbëjnë librin. Që nga ilustrimi, që nga piktura, që nga kopertina, libri me imazhe, etj. Dhe derisa aktivitete librore, promovime, kemi bërë anketim në të tre vende, kur them kemi bërë në tre vendet, pavarësisht nga një tjetër, janë bërë vendet partnere, pra Shqipëri, Itali dhe Maqedoni, janë bërë aktivitete, është bërë anketim për leximin, çfarë lexohet dhe çfarë dëshirës kanë, sa lexohet e kështu me radhë. Kemi bërë konkurs letrar dhe vizitimor të madh, për shembull në Shqipëri kemi bërë kombëtar këtë gjë, në Maqedoni dhe Itali është bërë në rajonale. Kemi bërë pastaj festivale të mëdha kulturore në të tre vendet, kemi bërë dhe ekspozitën shëtitëse. E njëjta ekspozitë që lëvizi nga Tirana, lëvizi në Napoli, pastaj lëvizi në Tetov. Me libra dhe me ilustrime, pra ilustrimi, piktura, vizatimi si një element shumë i rëndësishëm i librit dhe sidomos për librat për fëmijë. Është një element të gjithë dimë, është një element shumë i rëndësishëm. Ato zgjon imagjinatën e kështu me radhë. Pra kemi bërë tilla aktivitete dhe kemi gjetur një mbështetje shumë të mirë, do të them nga institucionet, qoftë nga, sigurisht baza ishte Bashkimi Evropian që dha një pjesë të madhe të fondit, por njëkohësisht kemi pas mbështetje edhe nga institucionet, nga Ministria e Arsimit, të Rinisë dhe Sporteve, sepse na krijoi mundësi të bashkëpunojmë me shkollat, sepse këto aktivitete ne i zhvilluam në shkolla, që nga anketimi, që nga konkursi, e deri tek festivale, po do të them patëm tek ekspozita shëtitëse, vizatimit dhe ilustrimit. Edhe me Ministrinë e Kulturës, kemi pas në krah her pas here, pra kemi pas një ambient shumë të mirë pune për të realizuar projektet tona, idetë tona, programet tona. Shumë interesante. Tashi do doja pak rolin e zotit Klement si kurator, sepse unë erdha, mora pjesë në dy nga aktivitetet tuaja që ishin të shumta, nuk mund t'i ndiqnim do të gjitha, por pash se vërtet imazhi edhe e gjithë ekspozitë. Të themun dy fjalë, pastaj kuptohet që Klementi do të ashtu. Ne edhe gjatë festivalit që bëm, traditor, ku kishim mbi 50 aktivitete në mos gabohem në festival që bëm në Muzeun Historik, në sallën poshtë, sallën e madhe, përveç elementeve libror të themi, kishim edhe teatr, kishim edhe muzikë, dhe Klementi solli një grup instrumental me fizharmonika me një tjetër, por kishim edhe
punë praktike laborator kryuese të vizatimit, të ilustrimit. Edhe këtë në organizoi Klementi, edhe një pedagogë të liceu dhe në Telakasemi, dhe pastaj kishim edhe ekspozitën e madhe të ilustruese shëtitëse, që përsëri Klementi bashkë me kolegë, Zimtafën, Eliza Loshin, Adnan Kasadën e tjerë, do të thënë, po zoti Klementi ishte kuratori i kësaj pune. Pra kishte një pozicion shumë të rëndësishëm për ne, do të thënë dhe unë sinqerisht gjej rastin ta falenderoj për këtë bashkëpunim. Madje unë do doja se më të roqi vëmendjen ekspozita që kishte edhe një histori të ilustrimit të librit për fëmijë. E fundit, po. E fundit, po. Kjo ishte e fundit. Kjo ishte e fundit, po ju flisni tek puna juaj që patët në ekspozitë, pastaj aty ndalojmë. Filloj me konkursin e shkollave të gjithë Republikës. Të gjithë Republikës, ishte në rang republike. Dhe konkursi ishte letraro artistik, me disa temat caktuara. Ideja që nxënësit reflektojnë artistikisht, në mënyrë letrare apo figurative, mbi këtë tema, mbi impaktin që ka letërsia mbi ta. Kjo ishte ideja. Cilat ishin temat? Ndonjë temë për shumë? Tema ishte që aty ku edhe kishim ato punët më të mira që fituan çmimet, ishte Ana Franku. Ashtu? Po, ata reaguan mirë me këtë. Mirë, dhe çmimi i parë ishte dedikuar kësaj figure dhe kësaj historie. Në një mënyrë kreative, thjesht europiane. Edhe këto ishin punë origjinale, krime, reflektime për këto tema. Kjo ishte ekspozita, edhe që u ndanë dhe çmimet. Do më thëmë në falë, do më thëmë ne e lam në dëshirë pjesëmarrësve në konkurs, nga këto tema mund të paraqitet o me një sprovë letrare, ose me një sprovë artistike, piktorike apo ilustrimi. Kjo ishte, sepse jo gjithë ekspozitat janë shumë të ndryshme për nga konceptimi, për shumë kjo ishte kështu. Kurse gjatë panairit, që u tha këtu, ishte një larmi e madhe aktivitetesh në cilat arti figurativ kishte vend shumë të rëndësishëm, dhe një nga këto pjesë ishte ekspozita e ilustruesve shqiptar me disa të ftuar italian dhe nga Tetova. Se ishin edhe tre brenda festivalit, në cilën me një pjesë për herë të parë një grup prej 3-4 nxënësish të liceut artistik që paraqiteshin me një gjini shumë interesante që janë ato novelat, ato fumetit, të bëra... Që janë, si thua, një përrallë, ose një tregim e treguar me vizatim. Ishin 3 nga këto nxënësit tonë që paraqiten... Ne i quajmë vizatimor, si i quajmë ne këta? Jo, ne i quajmë... Kjo është kjo termi novela grafike. Jo, se fumeti e kemi këtë problem dhe kur e përkthejmë. Nga italishtja. Nga që nuk është gjeni fotër përdorët e ne, nuk është gjetur të manë, po nofta rrëfime grafike, novela grafike mund tjetë. Sepse ishte interesante. Tregime me vizatime. Sepse dhe ne nuk ishim shumë të qartë se çfarë materiali do vilim nga të rinjt. Dhe ishte çuditërisht, ishte rritur në të, pa qenë ne po, këta ishin të gatshëm ta kapnin. I kishin bërë gati. E kishin bërë gati. Shumë interesante. Edhe i shprehin edhe bile kishin krijuar dhe subjektet vet, subjekte aktuale, jo thjesht legjenda të vjetra. Dhe u paraqitën shumë bukur këtu. Përveç ekspozitës ishte edhe laboratori krijues i artit viziv, ishte një pjesë e rëndësishme e ekspozitës në cilën u demonstruan nga shfaqje shumë të ndryshme të artit viziv të lidhur me librin. Të gjitha origjinale. Të gjitha origjinale, të krijuar atje, të bëra atje, gjithmonë lidhur me librin, bile përveç këtyre gjërave që ne organizuam me të rinjtë të liceut artistik, patëm edhe një workshop nga një ilustrator italian, që kishte veprat e veta në ekspozitë dhe bëri një workshop me fëmijët se ç'është ilustrimi dhe si krijohet ilustrimi. Njëkohësisht krijuam objekte të para suvenir, të lidhura me literaturën, për shumë çantat për një libër, me një dizajn të librit, të gdhëndura dhe të stampuara grafikisht në vend. Dhe aty u kriju një punishte e vërtet e artit në gjitha teknikat, në tekstil, dhe produktet që i bënim, i varnim atje, i ekspozonim. Besoj që dhe ishte një atmosferë mirë për fëmijët. Për të rinjt që u angazhuan, edhe në fakt edhe ne i vlerësuam në një aktivitet tjetër, me diplomat përkatëse, me certifikatët, këta të rinj. Por edhe më falë Klement, edhe u mirëprit shumë nga vizitorët. Pati shumë interes. Të gjithë grumbulloheshin
nuk di, po më shumë atje ke laboratori. Edhe kësaj atmosfere sigurisht i kontriboj edhe një grup muzikor dhe një teatr ndaj edhe atmosfera ishte... I kombinuat e gjitha artet juve. Atmosfera ishte... Po prandaj dhe është aprovuar ky projekt në Europë, se... Në këtë luajti shumë rol aktivizimi i të rinjve të liceut artistik, si të artit figurativ, edhe të muzikës, kurse ekspozita finale që deshim të ndaleshim, që ishte kjo shëtitse, por themi ne në Tiranë e bëm në nivelin më të lartë. Kjo e Tiranës ishte edhe për nga vëndi ku ekspozuan Muzeon Kombëtar në sallën sipër. Po, se ishte mirë atje. Shumë sallë që frekuentohesh edhe nga turistët që kalonin në muze edhe shikonin. Përveç kësaj ne organizuam pjesëmarrje, nuk e lam në kështu të lirë, organizuam me shkolla dhe bile krijuam një aktivitet më vete që shkollat artistike dhe erdhen të ftuar atje të organizuar dhe krijuam edhe kështu workshop dhe diskutime. Po nuk që thjesht një kalim pamor. Një ekspozitë thjesht. Dhe aty diskutuan problemet e literaturës, problemet e ilustrimit, çfarë vendi ka shkolla dhe që duhet të ushtrojë shkolla për të krijuar ilustruesit e së ardhmes. Po qartë. Sepse nga shkolla artistike furnizohen ilustruesit, kështu që ekspozita nuk ishte vetëm ekspozit, po ishte një aktivitet kompleks. Po, e marrëvesh. Ndërsa, për sa i përket ekspozitës, ajo pat specifikën e vetë që u të shëndrua nga një ekspozim i disa ilustratorëve aktual që punojnë sot në shtëpitë botuse, në një ekspozit historike që për herë të parë u ekspozuan, u rinxorën nga fondet e vjetra, gjithë tradita jonë e ilustrimit për fëmijë. Kemi pasur një traditë mjaft të shkëlqyer, që mbas luftës dhe kjo këtu në këtë mes merit veçantë ka një kolegu jon Ilir Zaloshnja, i cili ka punuar revistës Fatosi dhe i cili kishte ruajtur një fond shumë interesant të origjinale dhe bocat e kësaj. Po një pun tjetër bëm dhe ne, unë personalisht shkova, sepse duheshin paraqitur gjithë spektri ilustratorëve, nuk mund të kishin vetëm ato që ne kishim. Dhe ju shkoti kërkuat në për shtëpi? Edhe në për studiot e shtëpi, që ishin shumë të gatshëm, disa dhe nuk i kishin për fat keq, kurse shkum në shtëpinë e Bujar Zajmit, në studio, ai u tregu shumë i gatshëm. Të gjithë ju dhanë materialet. Në që ju bët historiku nëpërmjet projektit. Në një farë mënyre, jo në mënyre, po bëm historikun e plot dhe kjo pat një reagim shumë pozitiv, jo vetëm çështjet artistike, por edhe tek të rinjt që merren me këtë punë, panë se me këtë duhet ballafaqohen, me çfarë nivele, sepse është shumë e rëndësishme. Jo, tash materialet janë më të sistemuara. Janë shumë të bile, do të bëjmë dhe një botim. Do bëni dhe një botim që të mbetet. Kjo është shumë e rëndësishme që të mbetet. Ne i kanë kërkuar, si me thënë vetë krijuesit kanë thënë që bëheni dhe këtë, se është një akt shumë i rëndësishëm historik për artet figurative. Një pyetje më lindi mua ndërkohë që dëgjoja kur thatë që të gjitha këto aktivitete dhe konkurset e të tëra u bën në rang, edhe me shëtitjet, me aktivitetin shëtitës, u bën në rang republike. Dhe desha të di si ishte niveli reagimit nga qytetet e mëdha me qytetet më të vogla, reagonin nxënësit njësoj, informacioni. Shiko, do më thënë pati një edhe thash, edhe në sajt Bashkëpunimin e Ministrinë e Arsimit. Arsimit, po. Pati një vëmendje shumë të madhe nga detyrat arsimore, nga shkollat, nga mësuesit. Ishin gjithë një të gatshëm, kudo. Do të thënë, shiko, unë kam lëviz shumë këto 2-3 vite e fundit. Në për Shqipëri. Për punët edhe për sajt e këtij projekti, edhe një projekt tjetër që e mbyllëm pak më parë, Different Voices. Dhe ka një vëmendje shumë të madhe në për qytetet të quhen provincës që më të vogla. Ka vëmendje shumë të madhe ndaj këtyre aktiviteteve. Shkollat, mësuesit janë të gatshëm të bashkëpunojnë, të punojnë. Kanë nevojë për aktivitet të tilla dhe prandaj kjo është dhe një nga arsyet që u mirëprit. Pati shumë vëmendje, për shembull siç tha zoti Klement, ne qoftë në festivalin që bëmë në muaj mars, qoftë në ekspozitën që kishim në muaj prill. Ne patëm vizitorë nga rrethet, nga Vlora, nga Fieri, nga Shkodra, nga Elbasani,
erdhen me autobus, bashkëpunuam, sigurisht, edhe në endin kanë arë me autobus, dhjetra, qindra nxënës, fëmijë dhe nxënës, do thënë të rinj, që kanë marrë pjesë në festival, kanë marrë pjesë në ekspozit, qoftë edhe shkollat artistike të Firit, të Elbasanit, të Durrësit, të Shkodrës, të Vlorës, erdhen morën pjesë shkollat artistike të vizatimit. Kjo tregon një etje që sigurisht kanë dëshirë. Kanë një dëshirë shumë të madhe. Kjo është, nëse këta organizohen, nëse do thënë dikush i vënë në lëvizje që mendojnë që punojnë, se sigurisht gjithë gjëra që unë dhe Klementi themi me dy fjalë, këto janë dhjetra orë pune, mendimi, diskutimi me shokë, me kolege, do thënë, po vëmendja ekziston. Këthem të epidete. Vëmendja ekziston, dëshira për bashkëpunuar ekziston, edhe për të bërë pjesë e këtyre. Për shembull, një djalë nga Fieri ishte, mos gaboj, më paraqit në këtë konkursin që tha Klementi me një video. Shumë interesante. Ashtu? Se edhe videot ishin pjesë. Ishin dhe videot pjesë. Po, si pjesë e shprehjes bashkëkohore. Do thënë, i la mundësi të shprehë se... Edhe ai bëri videon vetë. Si e ndjen ai, si reagon ai ndaj kësaj teme, në këtë mënyrë. Po, ne do të vazhdojmë përsëri bisedën, do ndjekim një hapësirë publicitare, do kthehemi në studio. Rikthehemi në studio dhe ishim tek dëshira vërtet edhe në rrethet këtij djali që erdhi me video për shembull. Më të roqi vëmendjen tema juaj që i bët nxënësve që të jesh europian, ishte kështu e formuluar? Jesh europian në Shqipëri dhe shqiptar në Europë. Akoma më mirë. Do të si dihet... Si u përgjigjën nxënësit? Shiko, kishte sigurisht nga pikë vështrimi. Për shembull, unë me këtë radhë do të përmend nxënësit e një shkolle në Le, shumë interesante, të një shkolle bile në fshat të Le, kishin ato reaguan shumë mirë në qasjen piktorike të quhen. Kishin disa ashtu. Por njëkohësisht edhe në këto eset që ishin më shumë eset, disa ishin formë skica letrare shumë e ra, do thënë, është pikërisht ajo dëshira e këtyre trimëve, themi, për të qenë pjesë e Europës, ose edhe për të qenë vetë ata në Europë, ose për të qenë këtu, ata shohin shumë dhe tyre, të familjet e tyre, të mësuesit e tyre, të shokët tu, dhe i shohin shumë, sigurisht edhe marë sa e njërën botë. Po vullneti ishte, dëshira ishte. Vullneti ishte dhe dëshira ishte, po lexon dhe një dashuri për atë dheun, kjo është e rëndësishme, do thënë, ti jesh europian, po të duash atë dheun, të duash familjen, duash shoqërinë tënde, kjo është paga shumë. Që ky është koncepti europian, do të thënë ti jetosh në bashkësi, po duke ruajtur... Sigurisht këtu në këto kishte trajtime simplicisht, themi, nofta dhe naivitet, e kështu, po kishte sinceritet. Kjo është rëndësishme, kishte sinceritet. Dëshirë për të shprehur, për të qenë ndryshe. Besoj edhe për ju, zoti Klementi, ishte një eksperiencë shumë e bukur, se që ju tërhoqën në këtë aventurë, le ta quajmë. Se unë jam mësuar me ato, me akademizmin e shkollës, kurse kështu një shprehje lirë, ndoshta jo shumë e lartë nga në profesionale, po që shpreh botën e brendshme, nuk isha hasur, edhe me vërtet ishte një eksperiencë, po aty ku u bashkuan të dyja edhe një lloj niveli profesional, po më shumë një lloj force shprehse e ides, aty ne i dham çmimet e para dhe ishte një shkollë, dhe kjo ishte interesante, ishte në shkollë në Lezhë. Kjo që fitoi çmimin e parë, madje edhe dytë më duket, dhe pra çmimet u shpërndan interesant dhe në rrethe. Edhe në rrethe, dhe kjo ka shumë rëndësi. Kjo ka shumë rëndësi që unifikohen nivelet, nuk betet vetëm Tirana si një qendër. Dhe Lezhë kishin shkolla shumë të mira. Edhe kjo ishte një zbulim. E kanë pasur dhe traditat. Po, edhe traditat, por shumë dhe kanë humbur, edhe Elbasan. Edhe Elbasan. Këtë darjen e çmimeve, pikërisht e bëm në Elbasan, në shkollën e artit Vlora Elbasan. ka pas piktor gjithmonë, besoj që dhe Vlora s'duhet ishte keq. Me thënë ju bët edhe një njohje të re të Shqipërisë, një studim dhe çfarë si po vinë brezat. Kështu që nuk është aq e vërtet ajo që të rinjt nuk lexojnë dhe nuk duan, nuk është aq e vërtet. Po duhet t'i orientosh. Shiko, këtu është nuk kemi shumë kohë për të sqaruar, por janë gjëra që ne i dimë, roli i shkollës, edhe familjes. Familja shqiptare tani ka disa shqetësime të tjera dhe të ekzistencës edhe të kemi të njëjtë re etj. Por shkolla është motori i kësaj pune. Unë kam lëviz, si thash, në shumë shkolla, kam pas aty mësues të pasionuar. Ata e shtyjnë të nxënësit. Ata e shtyjnë nxënësit. Dhe pastaj edhe shokun.
qoftë se unë lexon dhe ti, lexon dhe ti, dhe te kështu do të thonë. Po, shumë vëmendje, shumë entuziazëm. Edhe kjo, do të thonë, pasqyrohet në gjithë, edhe në këtë projektin tonë, në këtë aktivitet. Po që ky ishte një kontribut i jashtëzakonshëm që ju keni bërë, dhe besoj dhe aktivitetet dolën mirë, ju shkuat në Tetov, keni shkuar dhe në Napoli, më duket, po, që janë bërë në vendet partnere, por kam përshtypjen se këtu kishte më shumë... Po ne ishim dhe lider projektit dhe ne kishim edhe mundësi më shumë, pasi Tirana atje mundësi më shumë, me thënë drejtën. Edhe partnerët tanë, do thënë në Shkup, në pjesën e parë projektit në Tetov, pjesën e dytë, ishin shumë të gatshëm. Angazhuar edhe gatshëm. Angazhuar, ekspozitën që u bën Tetov ishte shumë mirë, me aktivitete, me shkolla, me biseda, edhe vërtet diçka për të vlerësuar, do thënë Arbëria Design, stafi sa e shumë profesional, shumë i gatshëm për të bisedë. Edhe Agjencia Archipelago në një provincë, në një zonë të provincës së Napolit, interesante me atë specifikat e tyre, me atë natyrën e tyre, interesante në zonë si do të thënë. Po qendra e projektit fatikisht ishte në Shqipëri. Si mendoni që objektivat që ju kishit vënë vetes për këtë projekt u realizuan? Mund të them me shumë kënaqësi që ne kemi bërë të gjë, dhe tani që po bëjmë riepilogim, që po bëjmë konkluzionet, raporte, ne kemi bërë çdo aktivitet, bile kemi bërë disa aktivitete më shumë të parashikuara, sepse bashkëpunimet me profesionistë vërtet se ky është zaten fitoria e kësaj pune, do thënë është që të bashkëpunosh me njerëz të dur. Kemi bashkëpunuar me njerëz të dur, me profesionistë të dur, kemi bashkëpunuar me institucione dhe çdo aktivitet e kemi bërë siç duhet dhe e kemi avancuar. Bërë më të gjëra akoma se duhet, edhe kemi hasur entuziazmin e njerëzve që u bën pjesë e projektit, edhe njëkohësisht ai që është më rëndësishme, entuziazmin e publikut, mirëpritjen e publikut. Patjetër. Kjo ishte gjë shumë e madhe. Padyshim. Ju keni të hënën tani, keni mbylljen e projektit. Në datë 11 ne bëjmë mbledhjen përmbyllëse në Hotel Mondiale që e bëjmë aty. Vinë dhe partnerët besoj? Po, të gjithë partnerët, të gjithë edhe bashkëpunëtorët kryesorë që kanë qenë. Që kanë qenë. Edhe do të... Mendoni që ndoshta me Europën krijuese të hyni prapë në këtë? Ndoshta mund të bëjmë një gjë tjetër. Në të ardhmen. E ndjekin, besoj, institucionet europiane e ndjekin e curinë e projektit ata. Dhe gjë të dokumentuar, të vërtetuar, me filmime, me mëdhej, çdo gjë. I kërkojnë të gjitha... Pastaj ne kemi një faqe, Readers of the Future, kemi një faqe më vete, një sajt më vete, për 2 vjetës. Për t'i hedhur atje të gjitha materialet. Dhe shumë me klikimet, ka qindra klikime. Pas do aktivitete ka klikimet. Jo vetëm nga Shqipëria. Jo vetëm nga Nga gjithë Europa, po. Po kemi në 3 gjuhë atë. Edhe kështu që është shumë mirë, edhe partnerët kanë ato. Plus edhe në faqen tonë të diturisë, Facebookun e diturisë janë pasuruar dhe këtu, po në Facebookun e projektit Readers of the Future ne kemi pasuruar të gjë, është shumë interesant. Që kushdo mund të shohë. Ju realizuat dhe një film, një dokumentar, mbi gjitha aktivitetet, sa mund të përmblidhin në... Po, do thënë, kjo nuk është kronologjikisht, do thënë, dokumentari, por problemor, se dhe problemet kryesore, si u pasqyruan, do thënë, idetë e projekte, se si u pasqyruan, dhe kemi bërë një film 30-35 minuta. Ne tani do dëshirojmë të ftojmë teleshikuesit që të ndjekin një pjesë, se nuk e vendosim do të gjithin, por të ndjekim një pjesë të filmit, i cili jep një ide se çfarë ka ndodhur në këtë projekt, në këtë festival, në këtë aktivitet kaq të rëndësishëm. Dhe unë do thoshja që duke e përmbyllur dhe duke e falënderuar, që ky është një kontribut i jashtëzakonshëm që i keni dhënë lexuesit, që i keni dhënë jetës kulturore në Shqipëri, që do të thotë që kur ke dëshirë dhe energji dhe mjete, mund të bëjnë gjëra. Mund të bëjnë gjëra. Nuk është e vërtetë që ndonjëherë ne bijem dhe themi s'bëjmë dot asgjë. Ja ku është gjithë kjo energji e madhe. Jo, kjo është shumë e vërtetë, domethënë këto vite e fundit na kanë dhënë përgjithsisht, do të thënë, ambientit kulturor shqiptar, i kanë dhënë një dorë shumë të mirë përfshirja në projektet europiane. Po, se s'kishim hyrë në disa vjet kemi, 4 vjet sa kemi, 5 vjet. 4 vjet kemi, do të thënë 5 vjet, do të thënë padyshim edhe roli i Ministrisë Kulturës është i rëndësishëm, do të thënë dhe kemi një mundësi më shumë. Duke marrë pjesën të fitojmë edhe ne eksperjenca, mësojmë dhe mënyra të reja pune. Është edhe një rrugë integrimi, se duke punuar së bashku, kjo është një mënyrë që ndihmon indirekt. Promovimin, do thënë, e bëjmë si thua të nivelit europian. Po, padyshim. Kjo është. Punon në të njëjtat nivele bashkë me ta. Mirë atëherë,
Ne do të ndalojmë bisedën tonë dhe do i ftojmë teleshikuesët që të shohin një pjesë nga filmi që ju keni realizuar për festivalin, për lexuesit, për projektin, le ta quajmë projekt më shumë, se është projekt, dhe në aktivitetet të tjera. Ju urojmë edhe një herë suksese të tjera, se ky është për t'ju dhënë përgëzimet. Faleminderit dhe juve. Të lexosh është gjë e bukur. Do të thotë të dashurohesh me personazhet. Do të thotë të jetosh shumë jetë. Do të thotë të kuptosh gjëra që mund të jenë edhe larg. Dhe të fillosh nga fëmijë që janë 10 vjeçar, 11 vjeçar e 12 vjeçar. Do të thotë të bësh një gjë vërtet të bukur. In Macedonia we have such activities but not so much, so it's a great privilege being here. Regarding the question about which books are more attractive for our readers in Macedonia, I believe that it was always that foreign books were more attractive for Macedonian readers, both native Macedonian or native Albanians, because as always marketing is doing its job, and foreign authors are more attractive for our children. And I believe that it should continue like this, to be more organized, to continue in different countries, and to spread the spirit of the organization across Europe, to spread the opinion, the thought about good publishing, about good books, because all the activities covered here in Tirana are very important for all of us. Pse lexojmë është një nga pyetjet më të vështira, por dhe më të bukura që mund t'i bëhet dikujt. Ne lexojmë për të njohur të gjithë botët e mundshme, të gjithë dimensionet imagjinative që mund të ndodhen brenda tek njeriu, pra tek ata njerëz që marrin guximin dhe që kanë dëshirën t'i hedhin në letër në mënyrë që ne të njihemi me to. Secili prej nesh ron dy jetë, ron jetën reale, pra jetën e vetë të përditshme, me gjithë gëzimet, mundimet, të bukurat, hidhrimet, dhe ron edhe një jetë tjetër paralele, e cila është e shumë fisht, pra ka disa jetë brenda jetëve, dhe kjo është jeta që ron me librin në dorë, pra i njeh të gjitha botët që ka dëshiruar të njohë. Të gjitha ato dyer që ka dëshiruar t'i hap, mund ta bëj vetëm përmes leximit të librave. Formatet të tilla, festivalesh për të rinj, janë teje të rëndësishme për krijimin e urave të komunikimit me lexuesin dhe sidomos me krijimin e brezave të rinj të lexuesve. Lexuesi është përbërësi kryesor i ekzistencës së vetë letërsisë. Ne nuk mund të themi se një letërsi ekziston në rast se libri nuk lexohet. Prandaj promovimi i teksteve është pa dyshim i lidhur me lexuesin e tij. Mendoj se festivalet ndoshta nuk krijojnë një thellësi të leximit, të përjetimit. Personalisht, unë mendoj se libri lexohet më mirë në vetmi dhe jo me të tjerë, sidomos natyra e poezisë për shembull, e cila sapo u lexua në këtë festival, është tejet intime dhe personale, por formatet të tilla bëjnë të mundur që lexuesit dhe sidomos të rinjt të njihen me letërsinë bashkëkohore shqipe dhe të dëgjojnë, ndoshta siç ndodh sot edhe për herë të parë, emrat më të rëndësishëm të poezisë dhe të prozës bashkëkohore shqipe. Çka të them përveç asaj që dihet, nëse prindi lexon edhe fëmia merr model nga prindi, se ne edukojmë më tepër me sjelljen tonë sesa me fjalët tona. Është diçka që unë mendoj se është si problem edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni, dhe kjo është mungesa e bibliotekave të pasura me libra të ilustruar në çerdhet tona. Në qoftë se fëmijët që shkojnë në kopshte, si i thoni ju, kanë kontakt me librin, atëherë ata ka gjasa një ditë të bëhen pjesë e asaj ushtrie të madhe, të fuqishme dhe të lumtur të lexuesve. Kështu që mendoj se këtu duhet jetë njëri fokus, do me thënë tek furnizimi i kopshteve me libra për fëmijë.
Fokusi tjetër duhet të jetë, besoj unë, në dizajnimin e kthinave të posaçme brenda bibliotekave dhe brenda librarive që do të jenë të dizajnuar enkas për botën fëmijërore. Në rast se fëmijës i pëlqen dizajni, në rast se ai kret ajo duket si një botë prallore, atëherë fëmia do të ketë dëshirë të hyjë aty dhe duke hyrë aty do të jetë më lehtë që të bie në kontakt me librin dhe sërish të bëhet një lexues i sën nesërmes. Pas zhvillimit me sukses të anketimit për prirjet e leximit të konkursit letrar, festivalet e zhvilluara në 3 vende, Certosa të Padulës, Itali, në maj 2017, në Shkup të Maqedonisë, shtator 2017 dhe në Tiranë, në mars 2018, me temë Të gjithë librat janë të rëndësishëm, ishin një ftesë e re për të lexuar. Për 3 ditë rresht, lexuesit jetuan në një botë librash, laborator krijues për librin dhe ilustrimin, seminare e biseda, 10 aktivitete librore, si edhe teatr, muzikë, miqësi dhe shumë më tepër, ku ishin aktor më tepër se 100 artist, aktor ilustrues, shkrimtar e poet dhe mijëra të rinj e fëmijë. Lili Sula në një nga aktivitetet e këtij festivali solli disa statistika, interpretime e përfundime dhe detyra se si mund të ndihmojmë në nxitjen e dëshirës për lexim. Janë anketuar përmes pyetësorëve rreth 1000 nxënës në Shqipëri, 1000 në Itali, po kaq në Maqedoni. Anketimet janë kryer në qytete dhe zona periferike në grup moshat 6 deri në 10 vjeç dhe 11-16 vjeç. Vërejmë se kur prindrit lexojnë, atëherë ka më shumë gjasa që fëmijët të bëhen lexues të fortë. Mbi 60% të anketuarve në Shqipëri që lexojnë, shprehen se prindrit e tyre lexojnë. Rritet kjo shifër me afro 10% në Itali. Grup mosha që lexon më shumë është ajo midis 9 dhe 12 vjeç, 59%. Dukshëm, vajzat lexojnë më shumë se djemt, dallim gjinor ky që vjen dhe theksohet edhe në moshë më të rritur. Në lidhje me pyetjen se çfarë zhanre letrare lexojnë, fëmijët në Shqipëri si dhe në Itali dhe Maqedoni parapëlqejnë sipas grup moshave afro 70% për rallat për fëmijët nga 6 deri në 10 vjeç dhe librat me aventura për fëmijët nga 11 në 16 vjeç. Librat me princesha, Zana, Aventura e Peppa Pig për grup moshën 6-9 vjeç dhe librat me aventura me mistere për moshën 11-16 vjeç janë librat më të preferuar për tyre. Në mjediset e muzeut historik, kjo duket vërtet një festë e vogël, por me një përmbajtje e cila na jep mundësit që ne të shikojmë jo vetëm librin për fëmijë dhe të rinj, por edhe atë dëshirë që ushqej fëmijët dhe të rinjtë për letërsinë. Libri magjik ka qenë gjithmonë joshje për të rriturit, po sidomos për të rinjt. Ndryshimi i librit magjik në ditët e sotme është që nuk ka më nga këta herojnë zulmëdhej me shpata që ndryshojnë botën. Heroi i librit magjik në ditët e sotme është një fëmijë, adoleshent, tamam si publiku të cilit i flet. Është njëri që i ndihmon ata të rriten, që u mëson që heroi fshihet në secilin prej nesh. Mjafton që ta kuptojmë se ku e kemi heroin ton personal dhe ta zgjojmë atë. Në të tillë formë, bota do të jetë një vend më i mirë. Ekspozita shëtitëse e ilustrimeve ishte aktiviteti që u zhvillua afërsisht në të njëjtën kohë në Tiranë, më 2 deri në 8 prill, në Itali në mes të prillit dhe në fillim të majit në Tetov në Maqedoni. Ilustrimi, vizatimi, piktura si një element shumë i rëndësishëm që ecën bashkë me librin, ishin një dëshmi shumë e mirë e tërheqjes së vëmendjes dhe interesit në radhë të parë të fëmijëve, të lexuesve të vegjël për revistat me ilustrime, librat me ilustrime. Ekspozita retrospektive e ilustrimit që u zhvillua në Tiranë në Muzeun Historik Kombëtar ishte një sukses i veçantë dhe tërhoqi vëmendjen e gjithë botës kulturore dhe artistike të Tiranës edhe më gjerë. Specialist, piktor, mësues, student e ndoqën me shumë vëmendje këtë ekspozit jo vetëm nga Tirana, por edhe nxënës e mësues të shkollave artistike si Liceu Artistik Jordan Mislia, shkollat artistike të Durrësit, Elbasanit, Shkodrës dhe Fierit, Universiteti Polis e kështu me radhë. Po kështu shumë interesante ishte edhe veprimtaria e zhvilluar në Tetov dhe në Napoli.
Kush është libri jot që ke lexuar për herë të fundit? Dua dëgjoj zemrën time. A të pëlqejnë librat shumë? Po, sigurisht. Kë libër ke lexuar për herë të fundit? Për herë të fundit, unë kam lexuar Matilda nga Roald Dahl. Po ti? Unë kam lexuar Nina në botën Nina dhe e gjarpri me pupula. Pëlqen të lexosh libra? Po, më pëlqen shumë të lexoj libra. Çfarë libra është të pëlqen të lexosh më së shumti? Më pëlqen më së shumti të lexoj Harry Potterat. Çfarë libri ke lexuar tani më së fundmi? Më së fundmi kam lexuar Enciklopedinë për fëmijë. Unë kam lexuar dhe të tjerë. Dhe librat më kanë mësuar shumë gjëra. Për shembull, unë mbaj një mesazh që sido që të jesh miq të ndryshëm, zezak, smer, ti prap do t'i kesh të ngushtë. Çfarë libër të pëlqen të lexosh? Më pëlqejnë librat me aventurë. Çfarë libër me aventura ke lexuar së fundmi? Kam lexuar Litari i Gregut edhe shkolla nëntëvjeçare, vitet më të këqija të jetës time. A të pëlqejnë librat? Po, mua më pëlqejnë shumë librat. Cili është libri jot i preferuar? Libri im preferuar është Harry Potter. Çfarë libri po lexon ti tani? Harry Potter dhe i burgosur i Azkabanit. Cili është libri jot i preferuar? Harry Potter dhe Dhomat e Fshehtave.